Qoftë lëvduar Jezu Krishti, të dashur dëgjues të Radio Marisë së Kosovës. Ju ftojmë këto momente të lusim së bashku Mbrëmësoren. Sot përkujtojmë edhe Shën Leonin e Madh, Pap dhe mësues i kishës. O hy më e anëndim, o Zot shpejto të më ndihmosh. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Aleluja. Himni. Dielli jam shuar, që mbush me dritë të gjitha krijesat, shkëlqimi i lartë dhe i mendjeve, ty të këndojnë zemrat tona. Nga shpirti yt për krahës, shndritën dritare të gjalla, në për të cilat në shekuj, rinqelur shtigje shpëtimi. Mendja e parë që i shfaqi fjale që vinë prej qilit, në për këta, shërbyes të hirit ndryqon me shkëlqim të ri. Pjestar në kuror të këtyre, i denjë përmësim të ndritëshëm, ky burr i lumë shkëlqeu dhe ne i thurim lavde. Mendimin e ti të lutemi, na jep o Zot, të përshkohemi në rrugën e së vërtetës, të mundemi të ndjekim ty. Bëj o Atë i gjithë më shirëshëm, dhe ti o birë baraz me Atin, bashkë me shpirtin shenjtërues që për amshim sundoni. Amen. Antifona e parë. I madhër Zoti hyj ynë, mbi të gjitha hynit. Psalmi 135, pjesa e parë. Lavdërojeni Zotin që bën mrekulli. Lavdërojeni emrin e Zotit. Lavdërojeni ju o shërbëtorët e Zotit, që qëndroni në shtëpinë e Zotit, në oborrët e shtëpisë së hyjit ton. Lavdërojeni Zotin, sepse i mirë është Zoti. Këndoni emrit të ti, sepse është i ëmbël, sepse Zoti e zgjodhi Jakobin për vete, Izraelin për pronën e vetë. Unë e di mirë se i madhër Zoti, hyj ynë është mbi gjithë hynit. Gjithçka do Zoti bën në qiell e në tokë, në det e në të gjitha humnerat. Bën të mbledha në ret prej skajve të tokës, me vetëtima e prodhon shiun, erën e nxjerrën nga vendet e strehimit. Ai Egjiptit janë mbyti të parë lindurit, si të njerëzve, ashtu edhe të bagëtive, bëri shenja mrekulli midis teje o Egjipt, kundër faraonit e të gjitha shërptorve të ti. Vrau sa mbretër të fort, Seonin mbretin e Amorenjeve, e Ogun mbretin e Basanit, i roposi të gjithë mbretrit e Kanaanit. E tokën pronën e tyre, ja dha Izraelit, popullit të vetë për trashëgim. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shejt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e për gjithmonë e jetës. Amen. I madh është Zoti, hyj ynë, mbi të gjitha hynit. Antifona e dytë. Shtëpi e Izraelit, bekoj e Zotin, këndoj himne emrit të ti. Psalmi 135, pjesa e dytë. Vetëm Zoti është i madh dhe i jamshuar. O Zot, emri yt është i madhërueshëm. Kujtimi yt, o Zot, prej breznie në brezni. Zoti e mbron popullin e vet, ka mëshirë për shërbëtorët e vet. Idhujt e paganëve janë arë e argjend, prodhimi duarve të njerëzve. E kanë gojën, por nuk flasin. I kanë sytë, por nuk shohin. I kanë veshët, por s'dëgjojnë. As nuk kanë frymë në gojën e tyre. Por si ata do të jenë edhe ata që i punuan, të gjithë ata që shpresojnë në të. Shtëpia e Izraelit bekoje Zotin. Shtëpia e Aronit bekoje Zotin. Shtëpia e Levit bekoje Zotin. Bekojeni Zotin të gjithë ju që e druani Zotin. Nga Sioni qoftë bekuar Zoti, që banon në Jeruzalem. Aleluja. Lavdi Atit e Birit e Shpirtit Shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Shtëpia e Izraelit, bekoje Zotin, këndojnë himne emrit të ti.
Antifona e tretë. Mbar popujt do të të vinë e do të adhurojnë, o Zot. Kënga krahason me librin e zbulesës. Kapitulli 15, reshti 3 deri në 4. Himn adhurimi dhe lavdi. Të më dha dhe të madhërueshme janë veprat e tua, o Zot hy, o i gjithë pushtetshëm. Të drejta dhe të vërteta janë ullët e tua, o mbret i popujve. Kush të mos të druaj ty, o Zot, dhe kush të mos e lavdëroj emrin tënd? Ti i vetmi je shajti. Të gjitha kombe do të vinë dhe do të adhurojnë para teje. Sepse gjyqjet e tua u dëftuan të drejta. Lavdia atit e birit e shpirtit shenjë. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Mbar popujt do të të vinë e do të adhurojnë, o Zot. Leximi i shkurtër krahason në letrën e Jakobit, kapitulli 3, reshti 17 deri në 18. Urtia që vjen prej së larti, më së pari është e pastër, pastaj e pajtuese, e butë, e përshtatshme, plot mëshirë dhe vepra të mira, e durueshme dhe jo shtirjake. Fryt i drejtësisë mbillet në paqe për ata që punojnë për paqe. Përgjigjja e shkurtër. E shpalli fjalën e Zotit në mesin e kuvendit. E shpalli fjalën e Zotit në mesin e kuvendit. Zoti i dha urti dhe dituri në mesin e kuvendit. Lavdia atit e birit e shpirtit shenjt. E shpalli fjalën e Zotit në mesin e kuvendit. Kënga ungjillore Magnifikat. Antifona. Në mbar kishën pjetri shpall çdo ditë. Ti je Krishti, biri i hyjit të gjallë. Kënga Virgjërës së Lume, sipas Lukës Ungjilltar, kapitulli i parë, reshti 46 deri në 55. Lartësimi i shpirtit në Zotin. Shpirti im e madhëron Zotin. Shpirti im me hare i brorit hyjit shëlbuesit tim. Sepse shikoj me pëlqim mbi shërbëtorin e vetë përvuajt. Qëse që tani të gjitha brezni do të më quajnë të lumtur. Sepse pun të më dha bëri për mua hyj i gjithë pushtetshëm. I shajt është emri i ti. Mëshira e ti brezni më brezni. Për ata që e druajnë. E tregoj fuqin e krahut të vetë. I hodhi poshtë qëllimet e krenarve. I rëzoj princat prej froneve të tyre. E i lartësoj të përvojturit. Me të mira i mbushi ata që s'kishin që të hanë. E të pasurit i nisi duar thatë. I ndihmoj Izraelit shërbëtorit të vetë, duke e sjell në mend mëshiren. Si u apati premtuar etërve tanë, në të mirën e Abrahamit e të pasarzve të ti në amshim. Lavdi atit e birit e shpirtit shenjt. Si ka qenë në fillim, ashtu tash e përgjithmonë e jetës. Amen. Në mbar kishën pjetri shpall çdo ditë. Ti je Krishti, biri i hyjit të gjallë. Lutjet e besimtarve. Lavdi qoftë Krishtit, të caktuar kryeprift për njerëzit para hyjit, të bashkuar në lutjen e mbrëmjes, ta thërrasim emrin e tij. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Ti që në kishën tënde zgjove barin të shenjtë dhe të urtë, bëj që bashkësia e krishterë të jetë gjithmonë udhëhequr prej njerëzve të urtë dhe bujar. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Ti ja fale mëkatet popullit tënd për shkak të lutjeve të barinjeve të shenjtë, që ndërmjetësonin sikur Mojsiu, për hir të meritave të tyre, pastroje dhe ripërtrije gjithmonë kishën tënde. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Në mes të vëllezërve, i zgjodhe frymëzuesit dhe udhëheqësit të popullit tënd dhe i shugurove me vulën e shpirtit shenjtë. Mbushi me dhuratat e tua ata që i vure në udhëheqje të kishës së shenjtë. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Ti që je trashëgimi i apostujve dhe pasarsve të tyre, bëj që të mos birët askush prej atyre që i shëlbove me gjakun tënd. Shpëtoje popullin tënd, o Zot.
ti që në përmjet barinve të kishës kujdesesh për besimtarët e tu, që askush të mos rëmbehet prej dorës sate. Bëj që i peshgvind, meshtarët dhe besimtarët e ndjerë të mblidhen të gjithë në gëzimin e mbretërisë sate. Shpëtoje popullin tënd, o Zot. Ati ynë që je në qiell, u shenjtroft emri yt. Ardhë mbretëria jote, u bë vullnesa jote si në qiell, ashtu në tokë. Bukën tonë të përditshme na jep sot. Na i fal fajet tona, si i falim ne fajtorët tan. E mos na lër të bijem në tundim, por na liron nga i keqi. Amen. Të lutemi. O hy, ti nuk lejon që fuqit e së keqës të mbizotrojnë bikishën tënde të themeluar mbi shkëmbin e pathyeshëm apostolik. Bëj që me ndërmjetësin e shën Leonit pap të qëndroj palëkun shmëria në të vërtetën tënde e ta gëzoj vazhdimisht paqen. Në për Zotin ton Jezu Krishtin birin tënd, që me ty jeton e mbretron në bashkim me shpirtin shenjt hy për të gjithë shekujt të shekujve. Amen. Ta bekojmë Zotin. Falenderojmë hyjin.